Asnjë artist i madh nuk është bërë i madh pa vuajtur. Carmonella, quand on la rencontre, on sent déjà l'amour pour son art, on sent déjà l'amour pour sa pour la vie. Però quando si ha una cantante del valore di Carmonella Yao, io sono assolutamente sono contento di aver aperto quest'area. Un kam bërë një klithë. Alla shqiptarë që, kjo bëri që e bëri publikun e gozhdoj. Là, j'étais immédiatement convaincu de ce talent. Elle va avoir une longue carrière. Më në fund, kthehem në Shqipëri, pikërisht për Madame Butterfly, edhe pse prindrit nuk janë më, po është një omazh. Kja për nënës time, prindrëve të mi, e gjitha femrave shqiptare.